إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين Të dashurit e mi në hytben e tretë të Ramazanit do t'ju flas për një porosi e cila ngërthen në vetë shumë urtësi. Aja është e përmbledhën në një fjali. Gjithmonë je fitimtar kur je me Allahun Dhul Gjelal. Do t'jesh humbës nëse nuk je me Zotin. A gjithmonë Allahu është me ty, e mvarët ti a je me Allahun. Inna Allahe ma'na, ka thonë pejgamberi alayhissalam. Allahu është me ne. Pse nuk ka thonë i dërguari Allahut, une jam me Allahun? Se ka dosh me na dhonë një mësim. Kur na jena me Zotin, Zoti është me ne gjithë. Ati kofë shumë falë. Inna Allahe ma'na. Imam Ibnul Qayyimi, rahimahullah, e thët një fjali e cila në ndihmon për me kuptu këtë që ka përdu me thonë. Edhe ka bo bejnë Allahum, ka thonë, për Zotin, armiku nuk ka mund me të sulmu për vetë se pasi është largu mbrojtë si ytë. Ti je i sigurt kur e ki mburojen, kur e ki ai cili të rum, por kur është largu mbrojtë si ytë, ose ti u largove prej ti, armikut ju hap dera që ty me të sulmu. Nuk është për qëllim fjala armik gjithmonë për palën kundërshtare, por armik gjithkush është i cili është pengesë mes teje dhe Zotit. Mes teje dhe kënaqësisë së Zotit. Mundet me konë mendje madhësia, mundet me konë lakmia, mundet me konë poshtërsia, mundet me konë ligësia, mundet me konë tradhtia, mundet me konë shumë e shumë vese të cilat vinë her pas here si rezultat mëkateve tona, edhe her pas here vinë si rezultat që të qëthurjeve tona, të pa kujdesurit tanë. Prandaj, nuk ndërtohen sukseset tona mbi tokat tona, derisa nuk ngadhnjejmë mbi lakmit e tona. A kena shambullin e madh të pajtimtarit me nivele balkanike, që është i njur emri ti, ma dje vepra ti studiut sot edhe në Amerikë, fjolla është për Gjemajl O'Brien. Vepra ti, zbulimet e ti, studiohen në për universitete prestigjuze. Qka ka thonë ai? Ka thonë ojkojt, nëse vjen me mu, ka thonë ti, shko une nuk vi. Po ka thonë nëse ti nuk vjen me mu, unë e shkoj, i pajtoj, e pleqinoj, e rregulloj. Çka i bjen kjo vllazni? Armiku kryesor i njerëzit është kojta e tij, egoja e tij. Andaj me këtë fjali që e ka thonë Imam Ibnul Qayyimi, nuk sulmosh derisa je në mburojen e mbrojtësit. Allahu thot fallahu khairun hafidha. Allahu është mbrojtësi më i mirë, ai që të ruan kujdeset për ty. Vllazën thot Allahu me Kur'an, edhe shpesh këtë ajet ja u citoj juve, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Nëse jeni besimtar, s'keni nevojë mu mërzit, mos u shqetësohuni. Zoti kujdeset për ju. Këtu e kena diagnozën. Këtu e kena ilaçin.
I loj që ju në është më konë besimtar. Shiko sa bukur thëtë Zoti me Kur'an. Inna Allahe ju dëfiru anil ledhine amenu. Wa inna Allahe la ju hibbu kulle muhtalin fëkhur. Shqepi bjen, Allahu do t'i mbruj ata që kanë besu, edhe me njëherë ka thonë, veç dine, Zoti si dënë ata të pabest. Muna fikat Zoti si dënë. Ata që fuli në ryshe, e jamoj në ryshe, ata që përpora lëku më qesin e mropa grupën të amarujnë, Allahu nuk i dënë. Thujnë djetartë, pse ka thonë Zoti këtu në fillim, i mbrun besimtartë, e pse se ka përfundu Zoti me një fjali tjetër më thonë, e Allah i dënë besimtartë për shambull, ose i dënë ata që i bojnë mirë, për ka thonë nuk i dënë tradhtartë. Do më thonë, reshtin e pare ka përmend besimtort, më në rani ka përmend tradhtort. Ka dosht me thonë Zoti, se besimtort së mund është me konë, të konë tradhtort. Ja, së mund është me konë. Munafik, edhe besimtort shkujnë bashkë. Ja, nuk shkujnë. Jam e neve, jam ata. Duhet njeri ju me dit, se ti do më konë fitimtari Allahot, ti duhet me ndjek udhëzimin Allahot. Ti duhet me respektu vendimin e ti. Allahu Gjelle Gjelalu hu thët në surën Muhammed, ajeti 7, ja ju e ledhine amenu, in të nësurullohe, jenë surkom, o ju thebit akdamekom. O ju që keni besu, nëse ju e ndihmoni Allahum, Allahu ju niman juve, e që është na me nimu Allahum? Na me animu fejnë Allahot. Na me ngrit autoritetin e pejgamberit ti. Na me pranu vendimin e ti. Allahu komën animu edhe komën alitësu. Vlazën thëtë Allahum Gjela Gjelaluhu në Kur'an, thëtë, wa in jakhdhulkum, fa men dhe ledhi jensurukum min ba'dihi, wa ala Allahi faljeta, wa kalil mu'minun. Shqepi bjen, por nëse Zotë i hek dorë për juve, e kush mundet juve me unimu, pos ti. Edhe thëtë fundë Allahu, dine, nëse jeni besimtar, ju i mbështetni Allahut dhe Gjelalë. A nuk është storia e suksesit, çlirimit venit ton, siguris, liris, pavarësis, e shumë begati që i ka sot populli shqiptar, me gjithë këto mirësi, që gjenerat pas gjenerat e plecëve ton, që sot na ndërtojmë shtetin tonë, ndërtojmë të ardhmen tonë, ndërtojmë paqe, tolerancë, madje i pranojmë edhe të komunitetit që krerët e tyne në kam bozullum, edhe dëshmojmë para botës e minjeri njerëz paqësor, a nuk është këtë dëshmija më e madhe e mëshme, që Zoti ka thonë këtë vend kanë me full Shqip, e Shqiptari ka me cunu. A e din pse? Pse Allahu e ka shkru që ti ki me fitu. Kur të shkruan Zoti, Zoti instalon pastaj edhe trimrit, edhe guximin, edhe mirësit, edhe i bën njerëz të interesum, ja u qet Allahu në interes. Ti nuk din me shkru. Akademia shkencave nuk din me caktu. Ja, nuk din as me prezantu. Allahu është ai. Se dikush pej gjeneratave tona të para e ka gëzu Zotin, edhe nashta ka qenë aq i mençur, aq me ndje pret që ka lutë Allahun që ky popull me fitu. E na kena fitu mësojt halalit edhe të bereqetit. Shiko begatin edhe mirësin me syt e imanit. Allahu Gjelle Gjelaluhu ka përëmtu me Kur'an dhe ka thonë wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin. Është caktu, ka thonë, është marë vendim, që krejt ata që shkojnë mas udhëve të pejgamberve, është marë vendim, është caktu, krejt ata që shkojnë pas udhës pejgamberve, të aty në burrave të mëdhej, 124.000 pejgamber që i pa tuka, ka thonë, do të ingrit Allahu dhe kur nuk do të mpushtën, do të jenë fitimtarë. Fitimi, suksesi, lavdia do tjetë për ta. Ka thonë, wa inne gjundena le humul ghalibun. Dhe ushtrit e tona, thëtë Allahu, do të triumfojnë.
A ka triumf më i madh në jetën e kësaj bote që ti mos më bëj zullum dikujt? A ka triumf më i madh se ti më fol të vërtetën? Edhe kjo, edhe ti je ushtari i Zotit. Sepse ushtari e zbaton urdhrin e prurit vet. E në ti je në kauzën e Allahut për me shpërndo mirësin, poqen, dashurin, respektin për hirt Allahut Dhul Gjelal. Prandaj, jemi në fund të mujtë qajtë Ramazan. Në kanë betë edhe një javë. Bëhuni mësë të bindun. Mos pritani edhe një instalën në mendjet e juja. Një fjali që duat jo them. Kriza tene muslimant nuk është pse na agjerojmë e falemi edhe e lexojmë Kur'anin. Por pikrisht kriza jonë se na nuk i praktikojmë urdhat e Zotit. Na jemi të prapambetun para, pas shumë e shumë popujve, civilizimeve tjera sot, mu për shkak se ne nuk jemi kthy hakikat të Allahu Xhele Xhelalu. Nuk e kemi praktiku Kur'anin, e kemi besu, por nuk e kemi nuk jemi të punu me ta. E kemi pranu Muhammedin a.s. po si jemi të engu Muhammedin a.s. Na pretendojmi se jemi njerëzit që e dojmë Allahun, por janë fjalit kota se dëshmia mirët pe veprave tona. Prandaj, me të drejt, një imam prej vendeve të krizave atje, pas ka qajt namaz, kur e ka po një fëmi, i cili tha ishte me të meta fizike, me sindromin Down. Allahu ja letësuft, gjitha ty në familjarve që i kanë ka një antar, është një sindrom i cili është prezent të fëmijit, të diso fëmi, por kjo është përzgjedhja e Allahut, Zoti i dën ata fëmi. Ata janë me lek të Allahut në tokë. E lëm ata prind që i kanë, lëm ato familje që i kanë, është sprovë me pas në atë fëmi. Por në kodrë të sprovë se kja të begati të Allahut, tha ai fëmi, tha veç dy fjallë, tha i thejke. Kur tha thejsha une, semi Allahu limen hamide, tha ai thejke, o Allah, apehnin që une duty. Qitë fjallë, tha e thejke. Se semi Allahu limen hamide, i bjen, Allahu e dëgjën, rubin e vetë kur aj e falenderan Allah. Tha kjo, tha thejke, une ty dua Allah. Edhe tha, kur bëke, tha në sejgjde, edhe në ruku, tha thejke, veqit fjallë, o Zot, unë ty du. O Zot, unë ty du. Subhanallah. Allahu i dërgon njerëz që kanë të meta për me nas provu familjarët, fëqinjet, kojshit, shoqinin, mi e po një sandine, i shep plot njerëz, në ashta pa kome, pa dur, nuk i nolë prej i badetit, Allahu Xhele Xhelalu. Që ashtu rot e përmen Allahun Dhul Gjelal. Kur nuk e lëshën të përmendurit e Zotit? Ty ti ka dhonë Zotit dy dur, e ti ka dhonë dy kom, e ti ka dhonë dy sy, e ti ka dhonë dy vesh, e ti ka dhonë, o që të ka dhonë ty Zotit, o pasunin e botës e kinë trupin tënë, e kishë ndetën, edhe pri tënë me i thonë Zotit, o Zot, o në ty du. O Zot, ty të kofësha falë. Thuj bre, fuje bre mos, o e ki bre rasin ideal, veç apo dën bre. A di që ka i bjen këto net? Këto net i bjen veç apo dëni, o pull, pull, me shku në gjennet. Qëto, apo dëni, a nuk po dëni. Hajdeni me sot keni mundësi. Kena me konfitimtar. Pështimi jun, ndima jun, respekti jun, është i rezervum në vepra tona. Ne kena mundësi. Në përmjet kësoj hytëveje, i bëj apel gjdo vëllohë dhe gjdo mutre shqiptare që bëjnë shahadet. Eja një të akzojmë Zotin, eja një të i kthehemi Zotit, eja një të pëndohemi para madhënis Allahot, eja një të i përgjigjemi Allahot i cili përna thët, o enibu ilë rabbikum, o eslimu lehu, këthehuni,
edhe pendohuni dhe dorëzohuni, sepse fitimi, lavdia, respekti, dashnia gjindet aty kur ju i ktheheni vetëm atij. Ai ka premtu, premtimi i tij është hak. Allahu po don, madje po don diçka halo më shumë. A e dini çfarë po don? Allahu po don me na i shly, jo vetëm me na i fol. Se me na i fol mundet edhe jashtë Ramazanit. Po po don edhe me na i shly, se vetëm në Ramazan na i shlyjnë. Nuk po don Zotin tëfterin tënë me ekzistu, në arkivën tënë me ekzistu, asë një njëll. Ai po don. Veç e ly prej teje një kusht. A mund është me përmbojt? A po don me fitu? A po don me unë ngrit? A din qysh? Veç a je interesum. Në është një depo e madhe, plët dukat. Por janë 10 qelca. Njoni për 10 qelcave e qelderën. Provoj të 10-it. Mos u lodh. Mos u neglizha. Mos u demelav. Ty nuk të kohije dembelia. Ja, nuk të kohije. Vëllaj s'të kohije. Vëllaj ty të kohije mu konë rrugë të zotit. O, këtë popull zotit po dënë me rahatu. Krejt halakom të na mirësi e begati. Ka që zoti bereqet. Pra ndaj ne do të një bashkangjitemi thirjes optimiste. Se zoti e donë prej neve optimizmin. Zoti e cakton riskun ton. Zoti komën animu. Pra ndaj e janë të kalëzojmi edhe na zotit. Se zoti po donë me nabon neve fitimtar. Fitimtar po këthejmi prapë në fillim. Dë vetëmin fitim. Dë vetëmin lavdi. Dë vetëmin triumf e kena mi u këthy Zotit, se Zotit mundet me në këthy taj edhe me mënyra tjera. Në këthene me sprova, vallohi, në këthene me sprova që po të bëj be, toni këthemi Zotit, po drobo në të vun. Po t'i këthemi në begati, se sikur t'i këthemi në begati, fitimin e kena të garantum edhe nuk lodhemi shumë. Se na kena provu, edim si popull, edim, për të vetën ti, bashkë me mu, sot 23 vjetë, ku e konë? Ku e konë të sot 23 vjetë? Ku kanë qenë shtëpia tona? Ku kanë qenë djemë burra dhe gratë tona? Ku ka qenë populli shqiptarë? Pa nuk o begati që Zotin e ka mundësu, e na ka këthy. I madhe i vogël kena thonë, o e veshlet na këthen Zotin bre, se kena me që mirë më zveti. A e majtum na? Ja, nuk e majtëm. Ja, nuk e kemi majtë. Mirë po, prapë e kemi rastin me e këthy mundësin se Zotit për në epë këtë mundësi. Zotit në një muftë. Falim deri shumë për vëmendje, që ufshit faqe bardhë, pak e zxata në ashtë, apo në abo halal. Zotit ishë problemet. Edhe njerë shumë, ju em falim deru së të mirë njës, gjithë se cilit, i cili ka zxedhë gjamin time, me falë gjumon bashkë me mu, e Allahun kabul të gjithë në aboftë. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلي وسلم على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما إلى يوم الدين ثت الله القرآن إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وأقيموا الصلاة تريكم هدًا